Ergjys Agasi po harrohet me qëllim dhe një pjesë e medias shqiptare po bëhet bashkëfajtore, duke ndihmuar që emra të rënd të korrupsionit të treten nga kujtesa publike. Nga redaksia. Ka një sëmundje të vjetër në Shqipëri që po e shkatëron të vërtetën po aq sa vetë korrupsioni, harresa e organizuar. Sot një emër shpërthen në media si figurë kyçe e një skandali. Nesër ai emër zbehet. Pas nesër zhduket. Jo sepse është pastruar. Jo sepse është shpallur i pafajshëm. Jo sepse publiku mori përgjigje të plota. Por sepse një pjesë e medias bën atë që di të bëjë më mirë në këtë vend, prodhon shumë për pak ditë dhe më pas varros gjithçka në skandalin tjetër. Kështu po ndodh edhe me Ergjys Agasin. Po, emri i tij është raportuar. Kjo duhet thënë qartë. Në fund të vitit 2025 u raportua gjerësisht për dosjen e Akshit, ku ai u përmend mes personave nën akuzë në një çështje që lidhej me tender publik me vlera shumë të larta. Media investigative raportoi gjithashtu mbi aktivitetin e tij në sektorin e teknologjisë dhe mbi zhvillimet procedurale. Përfshir faktin se në shkurt 2026 raportimet publike e paraqisnin ende në kërkim dhe me masa sigurie të lëna në fuqi nga apeli i gjykos. Por problemi nuk është nëse është përmendur apo jo. Problemi është si po lihet të harrohet. Dhe këtu fillon faji i medias. Sepse media nuk bëhet bashkëfajtore vetëm kur gënjen. Bëhet bashkëfajtore edhe kur hesht. Edhe kur nuk ndjek më. Edhe kur e lë një dosje të rëndë të tretet në mjegullën e kronikave të reja. Edhe kur nuk i rikthehet publikut me pyetjen më të thjeshtë dhe më të ndershme që duhet të jetë themeli i gazetarisë. Çfarë ndodhi më pas? Në rastin e Ergjys Agasit, kjo pyetje nuk është as pak e vogël. Nuk kemi të bëjmë me një emër periferik në një kronik të parëndësishme. Bëhet fjalë për një figurë e lidhur publikisht me një dosje që prekte Akshin, pra zemrën e infrastrukturës digjitale shtetërore, tender publik dhe dyshime të rënda për korrupsion e manipulim procedure. Birn Balkan Insif dhe Citizens, Al e trajtuan çështjen si pjesë të një prej dosjeve që tronditën politikën shqiptare. Reporter, Al raportoi më pas se pas shpërthimit të skandalit u shty edhe një projekt ligj për të ndryshuar mënyrën se si menaxhoheshin tenderet e Akshit. Pra, çështja nuk ishte një lajthitje kronike. Ishte një histori me peshë politike, institucionale, ekonomike dhe publike. Atëherë pse u zbeh kaq shpejt? Sepse në Shqipëri një pjesë e medias nuk funksionon si kujtesë publike. Funksionon si aparat konsumimi. I duhet shpërthimi, jo qëndrueshmëria. I duhet titulli, jo këmbëngulja. I duhet zjarri i ditës, jo hiri që fsheh përgjegjësinë e pambyllur. Ky është thelbi i problemit. Kur një emër si Ergjys Agasi del me bujë dhe më pas tretet nga fokusi, ndodh një amnisti e pashkruar. Askush nuk del ta mbrojë hapur. Askush nuk ka nevojë të bëjë apologji publike. Mjafton që kamerat të largohen. Mjafton që pyetjet të rallohen. Mjafton që publiku të ngarkohet me 10 skandale të tjera. Dhe korrupsioni fiton betejën e vet më të rëndësishme, bëhet i përballueshëm për kujtesën publike. Kjo është forma më e sofistikuar e ndihmës që media mund t'i japë një figure të tillë, jo pastrim të figurës, por shuarje të presionit. Le ta themi troç, harresa është oksigjeni i korrupsionit shqiptar. Një figurë e dyshuar ose e akuzuar përfshihet në një dosje të madhe. Emri i saj qarkullon fort për disa ditë. Më pas vjen faza tjetër, relativizimi. Pastaj teknikaliteti procedural. Pastaj shpërqendrimi politik. Pastaj zëvendësimi me skandalin tjetër. Në fund, publiku nuk mban mend më as shkakun, as përgjegjësinë, as pyetjet që mbetën pezull. Kështu ndërtohet pandëshkueshmëria në Shqipëri, jo vetëm me pushtet, para dhe lidhje, por edhe me konsumimin e shpejtë të së vërtetës. Dhe po, kjo ka lidhje të drejtë për drejtë me strukturën e medias son. Sepse një pjesë e medias shqiptare është financiarisht e brish, politikisht e varur, e kushtëzuar nga reklamat shtetërore, nga klientelizmi ekonomik, nga akseset me pushtetin, nga frika e përplasjes së gjatë dhe nga nevoja primitive për klikim. Në një ambient të tillë, këmbëngulja gazetareske bëhet barr, ndërsa harresa bëhet komoditet. Kështu, pa bërë asnjë marrëveshje të shkruar, media kthehet në shtrat të butë për skandalet që duhet të ndiqeshin deri në fund. Po e them si gazetar, ky është dështim. Dështim profesional, dështim moral dhe dështim publik. Sepse detyra e medias nuk është të bëjë vetëm shumën e parë. Detyra e medias është të mos e lërë çështjen të vdes. Të kthehet te dosja. Të pyesë sërish prokurorin. Të pyesë sërish gjykatën. Të pyesë sërish institucionet. Të pyesë sërish pushtetin. Të mos e lërë publikun të harrojë. Të mos e lërë emrin të zhduket. Të mos e lërë përgjegjësinë të tretet në rrëmujen e ditës. Sepse sot është Ergjys Agasi. Nesër është një tjetër. Pas nesër një tjetër. Dhe kështu krijohet një cikël i neveritshëm ku Shqipëria prodhon skandale të mëdha, por kujtesë të vogël. Prodhon tronditje të forta, por llogari të cekta. Prodhon tituj të zjarrt, por heshtje të gjata. Kjo nuk është gazetari që mban pushtetin nën presion. Kjo është media që me vetdije ose nga dobësia ndihmon pushtetin dhe klientët e tij të mbijetojnë.
Sepse korrupsioni nuk ka nevojë gjithmonë për mbrojtës publik. Nganjëherë I mjaftojnë gazetarët që lodhen shpejt, portalet që kalojnë te tema tjetër, ekranet që zëvendësojnë hetimin me debat banal, redaksit që nuk mbajnë dosje të gjalla, por vetëm lajme të ngrohta për 24 orë. Dhe këtu qëndron turpi I madh. Nëse një emër si Ergjys Agasi I përfshir publikisht në një dosje të tillë, mund të fillojë të zbehet kaq shpejt nga qendra e vëmendjes, atëherë problemi nuk është vetëm te drejtësia që duhet të veprojë. Problemi është edhe te media që nuk po kryen rolin e saj deri në fund. Sepse unë nuk e quaj gazetari atë që shpërthen fort dhe pastaj haron. Unë e quaj konsum. Unë e quaj lodhje të qëllimshme. Unë e quaj shërbim indirekt ndaj harresës. Dhe në një vend si Shqipëria, harresa nuk është pafajësi. Harresa është stre. Harresa është mburoj. Harresa është investim për të korruptuarit. Prandaj pyetja nuk është vetëm, pse po harrohet Ergjys Agasi? Pyetja e vërtet është kjo, kush përfiton nga fakti që ai po harrohet? Sepse sa herë media pushon së kujtuari, një figurë e skandalit merr frymë më lirshëm. Sa herë pyetjet zbehen, përgjegjësia largohet. Sa herë vëmendja thyet, korrupsioni fiton kohë. Dhe në Shqipëri, koha është shpesh avokati më I mirë I njerëzve të pushtetshëm. Unë nuk besoj se publiku shqiptar ka nevojë për më shumë shurm. Ka nevojë për më shumë kujtesë. Deri atëherë, ne do të vazhdojmë të shohim të njëjtin skenar, emra të rëndë që shpërthejnë në tituj, pastaj treten në heshtje, ndërsa media sillet sikur e ka kryer detyrën vetëm pse I përmendi për disa ditë. Jo. Detyra nuk mbaron aty. Aty sapo fillon.